Telia I përgjigjet çmendurisë së kryemadhit. Kryebashkiaku I Tiranës Erjon Velia I cilëson kriminale thirrjet e Monika Kryemadhit në kombinat dhe të përfaqësuesve të tjerë të opozitës që u kërkojnë qytetarëve të jetojnë në banesat e dëmtuara nga tërmeti, duke rrezikuar jetën. Teksa bëri thirrje për mos politizim të projekteve infrastrukturore, kreu I bashkisë siguroi banorët e kombinatit edhe për dëm shpërblimet. Kur shikja dje po politizoheshin dhe shtëpit në kombinat, se si mund të ketë politikan apo politikane që janë aq të papërgjeshëm, sa u thonë njerëzve ju s'keni për të ikur nga shtëpit tuaja, kur inxhinieri ka firmosur që janë të pabanueshme. Jetojmë në Tiranë, çdo gjë bën baki, por për sa kohë u shpjegojmë njerëzve që deri ditën që marrin çelësin e apartamentit të ri nuk lëvizin nga lista e bonusit, dhe do të vazhdojnë të rinë në një shtëpi me qira të padëmtuar. Sigurisht, kur afron fushata, fillon dhe dalltia kolektive e politikanëve, që sa kishin gjë në dorë, zbën dot, ama kur vjen fushata, mundohen të provokojnë në çdo sentiment njerëzor. Me njerëzit duhet të flasësh me qetësi, bonusi që ras vazhdon derisa të marrësh apartamentin e ri, por mos e thënë zotit të inkurajojmë njerëz të rinë në shtëpitë të dëmtuara, të cilët inxhinierët I kanë certifikuar si shtëpi jashtë përdorimit. Ti thuash njerëzve rini në një pallat që mund të shembet, që unë të kap dy titra në përlajmet e ditës, është komplet e papërgjeshme. U shpreve liaj.